Sulm terrorist në Podgoric, një ish ushtarak serb godet me bombë ambasadën amerikane dhe hedh veten në erë, fatmirësisht nuk ka viktima, ende mister motivi. Sergej Lavrov sulmon Bashkimin Evropian, po lerion Tiranën të zbatojë platformën e Shqipërisë së Madhe. Rama, iniciatori ligjit të gjuhës shqipe në Maqedoni. Kuvendi dështon të miratoj demarkacionin, seanca shtyhet për nesër, lista serbe njofton votën kundër, vetëvendosja e kallëzon penalisht 700 për tradhti. Komisioni Evropian do të rekomandojë në ver hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Krerët e BE-s vijnë të dielën në Tiranë. Mirdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Sulmohet me bombë ambasada amerikane në Malin e Zi. Një ish ushtarak i dekoruar vite më parë nga Slobodan Milošević goditi selin diplomatike dhe më pas hodhi vetën në erë, fatmirësisht pa shkaktuar viktima. Policia dyshon për një akt terrorist, por motivet mbeten ende të panjohura. Dy shpërthime kanë tronditur Podgoricën në orët e para të së njëjtës në afërsitë të ambasadës amerikane në Malë të Zi. Fillimisht është raportuar për një shpërthim brenda territorit të selisë diplomatike të Washingtonit. Shpërthim që nuk ka pasur të lënduar, por vetëm dëme të vogla materiale. Ndërsa pak minuta më pas është regjistruar një shpërthim i dytë. Menjëherë forcat e shumta policie malazeze kanë mbërritur në vendngjarje ku kanë zbuluar se atentatori kishte hedhur veten në erë pak metra larg ambasadës, por fatmirësisht pa shkaktuar asnjë të lënduar tjetër. Që prej mesnatë zonat përreth ambasadës Vizion të jetë rrethuar nga shtëritë e policie, ndërsa puna ka vijuar për identifikimin e autorit. Pas ngjarjes së rëndë, e gjithë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Podgoric është rrethuar nga forcat e shumta të policisë, të cilët kanë marrë në mbrojtje edhe ambientet e brendshme, por edhe ambientet e jashtme. Askush nuk lejohet të afrohet në perimetrin e sigurisë të vënë nga policia e Shtetit të Malit të Zi. Sipas të dhënave të bërë publike nga mediat malazeze, dyshohet se ai është Dalibor Jauković. I lindur në Serbi, por me banim në Podgoric, Jauković ka qenë ushtarak dhe ka shërbyer në ushtrinë e ish Jugosllavisë. Për këtë motiv ai është dekoruar në vitin 1999 nga Slobodan Milošević për meritat e tij. Por ende mbeten të paqarta motivet që e shtyn 43 vjeçarin të ndërmerrte një akt të tillë. Ndërkaq, në një lidhje telefonike për Vizion Plus, nënkryetari i Kuvendit të Malit të Zi, Gensen Imanbegu, shpreson që kjo të jetë një ngjarje e veçuar. Sigurisht me keqardhje kemi marrë lajmin për këtë ndodhi, do të sigurisht për shkaqe do të presim të kryhen gjithë procedurat ligjore, por ne kemi dënuar këtë akt i cili sigurisht që nuk shkon në ndesh me politikat e qeverisë dhe shpresojmë që është një akt individual i paorganizuar. Nga ana e saj, ambasada e Shteteve të Bashkuara në Podgoric me anë të njoftimi i ka bërë thirrje të gjithë shtetasve të saj që të qëndrojnë larg zonës së ambasadës derisa e gjithë situata të qartësohet. Ngjarja e rëndë që ka tronditur Malin e Zi, por jo vetëm, e ka ndjekur gazetari ynë Gjon Gjeka, i cili na sjell tani më shumë detaje nga Podgorica. Ne kemi udhëtuar këtu në qytetin e Podgoricës për të parë gjendjen nga afër, se pas ngjarjes së rëndë të ndodhur mbrëmjen e kaluar, ku një person ka hedhur një granat dore në oborrin e ambasadës amerikane këtu në Podgoricë. E gjithë Podgorica pothuajse është blinduar nga forcat e shumta të policisë, të cilat patrullojnë, por sidomos në ambientin e ambasadës amerikane këtu në Podgoricë është e blinduar, ku është e pamundur të kalosh. Disa segmente të rrugëve rreth ambasadës janë të bllokuara totalisht edhe kanë vendosur edhe shëritet e policisë dhe mediat janë spostuar në një kant, në një rrezë shumë të largët. Pjesa më afër ku mund t'i afrohemi ambasadës është kjo pjesa këtu, ku jemi bashkë me mediat e Malit të Zi, por edhe mediat ndërkombëtare kanë ardhur për të parë këtë ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur këtu në Podgoricë. Edhe vetë fakti që personi i dëshuar ka hedhur veten në erë do të thotë që ka diçka të madhe për të fshehur, prandaj është urdhëruar, po them, që të bëj këtë akt vetvrasje. Në këto momente burimet që kemi arritur të marrim nga policia dhe prokuroria thuhet që personi është diku te 45 vjeç dhe më herët ka qenë paramilitar i forcave të
sigurisë Miloševićit, nga ku është edhe dekoruar për aftësitë e tija ushtarake. Policia do dalë pas pak në një konferencë shtypit për të deklaruar për mediat edhe të dhënat e deri tanishme të cilat janë zbuluar, është shumë e rezervuar si policia, po ashtu edhe prokuroria e Podgoricës. Ne jemi këtu për të marrë çdo të dhënë që do dalë. Ato kanë dyshime të forta se këtu mund të jenë edhe çarçe të huaja që kanë vepruar me anë të këtij personit për të dhënë një mesazh për trupën diplomatike të Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtu në Podgoricë. Pasi edhe vetë dinamika në ngjarjes ka qenë e tillë, pra personi nuk ka tentuar që të kaloj rrethimin apo që të bëj dëme në njerëz, por thjesht për të dhënë një mesazh me këtë bombë, granat që çfarë mund të ketë. Ishte gazetari ynë Gjon Gjeka, i cili ndodhej në Podgoricë dhe na dha më tepër detaje rreth kësaj ngjarje. Sigurisht më shumë informacion do të keni mundësi të merrni në edicionin informativ të orës 19. Ne do të qëndrojmë në të njëjtën temë ku menjëherë pas aktit terrorist në Podgoricë, policia në Tiranë kaloi në gatishmëri. Agjentët e antiterrorit dhe parullat të policore përforcuan masat e sigurisë, jo vetëm përreth ambasadës amerikane, por edhe në selit e tjera diplomatike në kryeqytet. Sulmi ndaj ambasadës amerikane në Maltëzi ka vënë në gatishmëri edhe forcat e policisë shqiptare, të cilat kanë rritur sigurinë përreth selisë diplomatike që ndodhet në rrugën e Elbasanit në Tiranë. Këto të njëjtë pranë ambasadës patrullonin më shumë efektiv të policisë së shtetit. Burimi zyrtar në drejtorinë e përgjithshme të policisë konfirmojnë se uniformat blu do të vijojnë të qëndrojnë në gatishmëri. Për të përforcuar sigurinë janë aktivizuar edhe agentët e strukturës kundër terrorizmit. Ata po monitorojnë nga afër jo vetëm ambasadën amerikane, por edhe selit e tjera diplomatike të rëndësishme që ndodhen në kryeqytet. Rusia sulmon hapur kryeministrin shqiptar Edi Rama, të cilin e akuzon se po punon për platformën e Shqipërisë së Madhe. Ministri i Jashtëm Sergej Lavrov i kërkon Bashkimit Evropian të reagojë, pasi sipas tij shqetësimi është në rritje. Moska e konsideron Ramën edhe si iniciatorin e ligjit të gjuhëve në Maqedoni. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov shprehu shqetësimin për pasivitetin e Bashkimit Evropian në lidhje me nismën që, sipas tij, vjen nga Tirana e që synon krijimin e Shqipërisë së Madhe. Nga Beogradi, ku u takua me presidentin Aleksandar Vučić, shefi diplomacisë ruse kritikoi kryeministrin Edi Rama, për të cilin tha se inicioi projekt ligjin e gjuhës shqipe në Maqedoni. Natyrisht ne jemi të shqetësuar për pasivitetin e BE-s në lidhje me nismën që vjen nga Tirana, rreth platformës së Tiranës, e cila është një thirrje e qartë për krijimin e Shqipërisë së Madhe. Ka shembuj të mjaftueshëm që na japin shkak për shqetësim. Pas zgjedhjeve në Maqedoni, kryetari i parlamentit vendosi flamurin shqiptar në tryezën e tij. Ditën tjetër kryeministri Edi Rama njoftoi me krenari se ishte ai që nga Shqipëria inicioi një projekt ligj në parlamentin maqedonas, i cili jep gjuhës shqipe statusin e gjuhës shtetërore, duke shfuqizuar kështu marrëveshjen e Ohrit. Unë besoj se kemi çdo arsye që të kërkojmë Bashkimit Evropian që të na raportojë se si i përmbush vendimet e veta dhe deri në çmasi takon besimit që bashkësia ndërkombëtare i ka dhënë. Lavrov u ndal edhe tek roli i qendrës humanitare ruso-serbe në Nish. Qendra humanitare ruso-serbe në Nish funksionon vetëm në kontekstin e mandatit humanitar dhe nuk është e qartë se çfarë po bëjnë kolegët tanë amerikanë në Bond Steel. Asnjë synim nuk është fshehur pas qendrës. Kur lindin dyshime se me çfarë merren zyrtarët rusë dhe serb, janë përfaqësuesit e atyre që dyshojnë, në këtë rast SBA-s, të cilët janë të lirshëm të vizitojnë qendrën. Ministri i Jashtëm rus u shpreh se mirëpret marrëveshjet e Beogradit për të promovuar lidhjet jo vetëm me Bashkimin Evropian, sa i takon dialogut Prishtinë-Beograd dhe njohjes së Kosovës si shteti i pavarur. Sergej Lavrov thekson se i mirëpret përpjekjet e Brukselit, por kërkoi zbatimin e marrëveshjes për themelimin e komunave serbe. Shqipëria dhe Maqedonia pritet të marrin në verë rekomandimin e Komisionit Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit. Deklarata vjen nga komisioneri për zgjerim Johannes Hahn, i cili në një intervistë për mediat gjermane vlerësoi reformat e qeverisë shqiptare dhe veçanërisht luftën kundër krimit të organizuar. Komisioni Evropian do t'i rekomandojë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të hapin këtë verë negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Deklarata pozitive për dy vendet vjen nga komisioneri për zgjerim në BE, Johannes Hahn, gjatë një interviste për gazetën gjermane Die Welt. Ne besojmë se dy vendet kanë bërë reforma të rëndësishme dhe meritojnë një perspektivë europiane. Shqipëria ka bërë hapa në luftën kundër krimit të organizuar.
Mendoj se deri në verë do të jepet rekomandimi për të filluar negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë. Han gjithashtu shprehet se Shqipëria dhe Maqedonia kanë bërë progres në luftën ndaj korrupsionit dhe sundimit të ligjit. Dy vendet kanë arritur të bëjnë reforma të rëndësishme. Shqipëria është vend kandidat për antarësim në BE që në vitin 2014 dhe deri më tani ka bërë shumë përpjekje në luftën kundër krimit të organizuar. Në prezantimin e planit strategjik të BE-s për antarësimin e Ballkanit Perëndimor, Shqipëria nuk ishte pjesë e shteteve që pritet të bëheshin pjesë e Unionit në vitin 2025, por Han thekson se ky horizont kohor krijon një presion motivues në rajon, në mënyrë që dy vendet i bashkëngjiten Malit të Zi dhe Serbisë në rrugën e antarësimit. Lajmi pozitiv për Shqipërinë i bërë publik nga Johannes Hahn pasohet nga një vizitë zyrtarëve më të lartë të Komisionit Evropian, të cilët do të mbërrinë të dielën në Tiranë. Presidenti Jean-Claude Juncker, shefja e politikës së jashtme Federica Mogherini dhe komisioneri i zgjerimit Hahn do të zhvillojnë takime me krerët më të lartë të shtetit dhe politikës shqiptare. Mësohet se vizita nis pas ditën e së dielës, ndërkohë që takimet do të vijojnë dhe para ditën e së hënës. Nga kjo vizitë priten mesazhe të qarta për mbështetjen që Komisioni Evropian i jep integrimit të Shqipërisë. Me vizitën në vendin tonë, krerët më të lartë të KE-s nisin turin në vendet e Ballkanit Perëndimor. Kuvendi i Kosovës dështoi të miratonte sot marrëveshjen e kufirit me Malin e Zi. Pas disa orë negociatash u vendos që seanca të shtyhet për nesër, por kalimi i demarkacionit duket i vështirë. Lista serbe njoftoi se është kundër, po ashtu edhe vetvendosja, e cila kallëzoi penalisht presidentin Thaçi për tradhtë e tij. Pas 2 orë zvarritje, seanca jashtëzakonshme për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi u shty. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli pas një takimi me përfaqësuesit e të gjitha partive, njoftoi se seanca do të mbahet të premte në orën 10. PDK, AK dhe Nisma u shprehën pro ratifikimit të marrëveshjes, ndërsa LDK, e cila gjithashtu ishte shprehur se do të votonte pro, kërkoi që raporti i Shpejtim Bulliqit të hiqet nga projekt ligji, pasi në të kundër deputetët e kësaj force nuk do të votojnë marrëveshjen e kufirit. Ndërsa lëvizja vetvendosje dorëzoi një peticion me rreth 200.000 nënshkrime të mbledhura nga qytetarët e Kosovës kundër demarkacionit. Nga ana tjetër, kjo parti kallëzoi penalisht presidentin Hashim Thaçi për tradhti lidhur me nënshkrimin e marrëveshjes për shënjimin e vijës kufitare. Lista serbe nuk u paraqit këtë të njëjtën në ambientet e kuvendit. Në një njoftim për mediat, përfaqësues të kësaj partie theksuan se nuk do ta përkrahin demarkacionin, por do të vazhdojnë të luftojnë për interesat e popullit serb në Kosovë. Deputetët pritej të votonin këtë të njëjtë projekt ligjin që përmban 3 dokumente: marrëveshjen e vitit 2015, raportin e Shpejtim Bulliqit, si dhe aneks marrëveshjen e firmosur mes 2 presidenteve të 2 vendeve. Ambasadori amerikan Greg Delavi, pas një takimi me grupet parlamentare, i bëri thirrje ligjvënësve të votojnë marrëveshjen për t'i lejuar qytetarëve të Kosovës të udhëtojnë pa viza. Të tjera viktima nga aksidentet rrugore, makina përplas me forcë taksi në autostradën Tiranë-Durrës humbin jetën shoferi dhe pasagerja 23 vjeçare. Shpërthimi një mine në thellësitë një galerie plagosi 5 minator, kompania private që shfrytëzon minierën i akuzon ata se nuk zbatuan rregullat e sigurisë. Një tjetër aksident tragjik ndodhi këtë radhë në autostradën Tiranë-Durrës. Një taksi u përplas me forcë gjatë natës nga një makinë e përpasoi shoferi humbi kontrollin duke përfunduar në ambientet e një karburanti. Goditja fatale i mori jetën taksistit si dhe pasagerës 23 vjeçare. Pakujdesia në timon merr sërish 2 jetë njerëzish. Ngjarja e rëndë ndodhi pak pas mesnatës në autostradën Tiranë-Durrës, në afërsi të Maminasit pranë një karburanti, kur një taksi u godit nga pas nga një mjet tip Benz, duke lënë të vdekur shoferin 60 vjeç dhe një pasagere. Viktimat janë Bujara Galliu nga Durrësi, si dhe Elena Avdillari, 23 vjeçe nga Tirana. Nga përplasja e fortë, taksia goditi fillimisht barrierat e autostradës, edhe më pas përfundoi në ambientet e një karburanti. Policia sqaroi se 23 vjeçaria Elena Avdillari po kthehej nga porti i Durrësit. Ajo do të nisej me traget drejt Italisë, por për shkak të mungesës së dokumentave, uniformat blu në portë e kishin kthyer mbrapsh. Kështu ajo mori taksin për të kthyer në Tiranë. Ndërkohë, edhe pse u largua nga vendi i ngjarjes duke braktisur mjetin, policia ka arritur të identifikojë autorin e aksidentit. Ai është Fation Zhaporia, 34 vjeç, i shpallur në kërkim nga forcat e rendit.
Shpërthimi një mine në thellësi të një miniere në Klos plagosi 5 minator. Eksplozioni bëri që në thellësi të galerisë të bien dhera dhe gur duke lënduar punëtorët, por fatmirësisht të gjithë u nxorën në sipërfaqe dhe tashmë ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve. 5 minator mbetën të plagosur mëngjesin e kësaj të enjteje në brendësi të një galerie miniere në Klos. Ngjarja ndodhi në një thellësi prej rreth 6.4 kilometrash. 2 prej punëtorëve ranë në kontakt me një minë të paplasur, e cila ka shpërthyer. Përpasoj janë dëmtuar edhe 3 punëtorët e tjerë që ndodheshin aty. Të plagosurit janë Ramazan Skorda, Qazim Likmeta, Shpëtim Liçi, Bledar Hoxha dhe Klodian Mzhika. Shokët e minatorëve kanë bërë të mundur nxjerrjen e të plagosurve në sipërfaqe e më pas transportimin për në spitalin e Burrelit. Si pasojë e lëndimeve të marra, 2 prej tyre ndodhen në spitalin e Burrelit jashtë rrezikut për jetën, ndërsa 3 të tjerë janë sjellë në spitalin e Traumës në Tiranë për mjekim të specializuar. Janë paraqitur rreth 7 mëngjesit, 3 raste të dëmtuar, të cilët janë marrë direkt në salën e urgjencës, janë ekzaminuar me të tëra ekzaminimet imazherike dhe me konsultat përkatëse nga specialistët përkatës. Dhe konkludimi në fund është që 2 prej tyre janë dëmtuar në sy dhe njëri dëmtuar në vesh. Njëri prej tyre është shtuar në neurokirurgji, se ka dëmtime të kokës, 2 tjerë në okulistik. Njëri aktualisht është duke operuar në salë të operacionit. Aktualisht nuk kanë dëmtime torako-abdominale, as cerebrale, por trauma duhet në ndjekje në observacion të vazhdueshëm dhe në konsultat të përsërituara të vazhdueshme. Aktualisht mendoj se janë jashtë rrezikut për jetën. Vëllai i njërit prej të plagosurve shprehu pa kënaqësi ndaj firmës private që sipas tyre nuk u interesuar për të plagosurit. Vëllai ishte në turnin e tretë. Dhe thonë që kanë nosë dhe janë bra 4 veta ose 5. Jo gjë e sigurt kjo. Diskutojmë se kush ka qenë, imi kujdesu se kush për vete. Nuk kemi marrë njoftim. Për shembull si person, si kujdestar të familjes, për shembull, nuk është njoftuar njëri me telefon se në minjer ndodhi kaq. Ky problem. Kemi ngjuar kështu dhe kemi pyetur se kush për njerëzit tonë. Tregoi që ishte në këtë mes të këtu njerëzve të vëllaim. Grupi hetimor i cili mbërriti në vendin e ngjarjes bëri të ditur se shkaki i aksidentit është bërë rëshitja e dheut dhe e gurve si pasojë e forcës së shpërthimit. Ndërkohë ka reaguar edhe kompania që shfrytëzon galerinë. Sipas saj, avaria ka ndodhur nga pakujdesia e 2 punonjësve, të cilët nuk kanë zbatuar rregullat e sigurisë në punë. Përjashtimi nga ndihma ekonomike i rreth 20.000 familjeve mbizotroi debatin në seancën e sotme parlamentare. Lulzim Basha akuzoi qeverinë se po u heq kafshatën e bukës familjeve më të varfra në vend, por kryeministri Rama shpjegoi se kriteret janë miratuar nga qeveria Berisha dhe se verifikimet kanë zbuluar abuzime të shumta me këtë ndihmë. Si asnjëherë më parë, debati mes majorancës dhe opozitës u zhvendos pas votimit në parlament. Meqenëse rregulloria nuk lejon diskutime për projekt vendimet, lideri i opozitës Lulzim Basha dhe kryeministri Edi Rama shfrytzuan hapësirën e parashikuar për çështje jashtë rendit të ditës, që në këtë rast ishin problematika rreth 20.000 familjeve të përjashtuara nga skema e ndihmës ekonomike. Që po të kishim një prokurori të pavarur, do ta merrte menjëherë të pandehur marionetën e Edi Ramës dhe vetë Edi Ramën, sepse nuk ka krim më të madh. Nuk ka krim më të madh se sa me vetdije t'ju heqësh bukën e gojës më të pamundur. Nëse doni të vazhdoni të protestoni për gëzimin nga Kamza, i cili është pronar i kësaj vile dhe zotron 2 autovetura, vazhdoni protestoni. Nëse doni të protestoni për Josifin nga Fieri, që kanë pronësi 3 makinat të modeleve të fundit, këtu janë të dhënat e makinave, vazhdoni protestoni. Basha ka kërkuar nga qeveria të bëjë transparencë për sistemin e pikëzimit që është përdorur për të nxjerrë jashtë skemës Mira Familja, por kryeministri Edi Rama ka vënë në dukje se ky sistem është miratuar nga qeveria Berisha. Kanë shpikur një sistem pikëzimi, të cilin refuzojnë ta bëjnë transparent. Nga ky sistem pikëzimi i miratuar prej qeverisë së Sali Ram Berishës, ne kemi hequr televizorin me ngjyra, frigoriferin dhe bolierën. Këto 3 i kishit ju në sistemin e pikëzimit të miratuar me vendim qeverie. Situata është tensionuar për shkak të krahasimit që lideri i majorancës Rama i bëri opozitës me korbat, e për këtë arsye Partia Demokratike u largua nga salla e parlamentit. Ju keni arritur të jepni ndihmë ekonomike familjeve 6.000 lekë vjetra.
6.000 lekë vjetra dhe e konsideroni dim ekonomike. Ndërkohë që nga u mërzitët, mbasi vini këtu, nuk lini fjalë të fjalorit të ullët gjusë shqipe përdor, u shqetësuat se u thash zogjt e korbave. Jeni zogjt e korbave që fluturoni mbi çdo grop që keni hapur vetë, mbi çdo plagë që keni hapur vetë, mbi çdo problem që keni lënë vetë pas zgjidhur, e tani bashkohuni mbi qiellin e shqupit dhe bëjni thirrje Dragushit, fluturimit, Josifit. Replikat mes mazhorancës e opozitës kanë vazhduar edhe në ambientet jashtë sallës së parlamentit. Natyrisht, kushdo që ka abuzuar me ndihmën ekonomike nuk duhet të marrë ndihmë ekonomike. Por kjo është një alibi e shëmtuar dhe e papranueshme për të lënë pa bukë, pa dritë, pa ujë, mira familje, 10 mijëra bashkëqytetarë. Opozita kishte kërkuar sot mocion me debat me kryeministrin për skemën e ndihmës ekonomike, por sipas mazhorancës ishte pikërisht Partia Demokratike që vendosi shtyrjen e saj. Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut kundërshton qëndrimin e presidentit për negociatat me Greqinë. Në një intervistë për Vizion Plus, Vangel Dule thotë se refuzimi i dhënies autorizimit nga Meta është absurditet. Dule nuk kursen as kritika ndaj opozitës për shkak të qasit që ajo ka lidhur me marrëveshjen mes Tiranës dhe Athinës për detin. Refuzimin e presidentit e Republikës për t'i dhënë ministrit e jashtëm autorizimin për të negociuar me Greqinë mbi përcaktimin e kufirit detar, kryetari i Partisë Bashkimit për të Drejtat e Njeriut Vangel Dule e konsideron të pakonceptueshëm. Këto janë absurditete ndërinstitucionale të vendit tonë që natyrisht nuk bëjnë gjë tjetër veç se na ekspozojnë, qoftë me fqinjët tanë apo dhe me partnerët tanë më gjarë. Nuk mund të shpjegohet nga një i huaj cili do qoftë ai, se një institucion nuk zbaton kushtetutën e vendit, apo ligjshmërinë e vendit, apo nuk gjen gjuhën e përbashkët me një institucion tjetër për një çështje e cila ka të bëjë me politikën e jashtëm. Në kushtet kur palët kanë mbi 2 vjet që negociojnë për të zgjedhur mosmarrëveshjet e vjetra, Vangel Dule thotë se bisedimet janë rruga e duhur. Janë në drejtimin e duhur, është një domosdoshmëri, marrëdhëniet midis dy vendeve ku popujt e tyre lidhen me marrëdhënie tradicionale të gjitha natyrave, më të theksuara se sa midis çdo populli tjetër të kontinentit ton, është e papajtueshme që të ketë marrëdhënie të tilla ndërshtetërore. Rruga me shumë hapa mbrapa e viteve të fundit, natyrisht që duhet të ndryshojë kurs. Një mesazh Dule i jep edhe aleatëve opozitar, të cilët kundërshtojnë marrëveshjen me Greqinë për kufirin detar. Sipas tij, qeveritë ndryshojnë, por politika e jashtme dhe interesat e një vendi duhet të jenë të qëndrueshme. Shikojmë se nga kahet të ndryshme të politikës, një retorik të nxituar, e cila më tepër synon konsumin e brendshëm politik se sa politikën e jashtme. Kryetari i PBD-s Vangel Dule kritikon edhe deklaratën e kryeministrit Edi Rama për presidentin e Unitetit Kombëtar, duke konsideruar atë të nxituar. Punëtorët e bypassit të Fierit dhe Vlorës protestuan para parlamentit duke kërkuar rrogat e prapambetura. Ata morën edhe mbështetjen e kreu demokrat Lulzim Basha, por drejtori i autoritetit rrugor sqaroi se problemi i punëtorëve mund të zgjidhet vetëm në gjykatë. Për të dytën herë punonjësit e bypassit të Fierit e Vlorës kanë protestuar përpara parlamentit duke kërkuar pagesën për punën e kryer. Tubimit ju bashkua për pak minuta edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili u premtoi mbështetje për realizimin e kërkesave të tyre. Sipas liderit të opozitës, pagat mund të sigurohen nga garancia që ka depozituar firma kontraktore. Këtë biznes që shikon këtu, dhe këta punëtorë që janë këtu kanë punuar në atë bypass. Dhe ky biznes janë ata që po të marrin lekët këtu, ta kenë të qartë ata, janë ata që po të marrin lekët këtu, një pjesë do t'japin detyrimet që ka, dhe pjesën tjetër ata hedhin për këtë popull, në të cilën hapi vend e pune për të punësuar, për të dhënë të drejtën e tyre që të jetojnë në këtë vend. Kjo garanci, sipas informacionit të opozitës që ne kemi kërkuar, mjafton dhe tepron për të paguar detyrimet që shteti tashmë pas largimit kësaj firme mashtruese i ka nën kontraktorëve. Dhe jo thjesht nën kontraktorëve, po mijëra familjeve dhe familjarëve të cilat kanë të prapambetura rrogat e punës e djersës tuaj.
sipas informacionit ton, kjo pagesë nuk kryet sepse ka korrupsion. Korrupsion qeveritar dhe korrupsion krye ministror. Por me sa duket punëtorët janë pas zgjidhje për problemin e tyre. Autoriteti rrugor shqiptar thotë se nuk mund t'i paguaj pasi janë subjekti i kompanive nën kontraktore, të cilat në total janë 50 të tilla. Sipas autoritetit rrugor, kjo çështje zgjidhet vetëm në gjykat. Garancitë që ka vendosur firma Serenise për ndërtimin e këtyre dy bypasseve janë akoma të bllokuara në bankë sepse jemi në proces gjyqësor. Ne e kuptojmë edhe vështirësinë që kanë ata, por ne shkelim ligjin nëse likuidojmë ato fatura sepse nuk njihen ligjërisht nga autoriteti rrugor. Nëse një kompani private që ka një kontratë me shtetin bën marrëveshje kontraktuale me kompani të tjera, kjo është një çështje civile dhe arbitri në këtë rast nuk është autoriteti që ka dhënë punën, është gjykata. Autoriteti rrugor zgjidhi kontratën me kompaninë italiane Serenissima, e cila fitoi të drejtën e ndërtimit të dy bypasseve. Prishja e kontratës u bë pasi ajo bllokoi punimet për vite me radhë, duke mos respektuar afatet e përcaktuara. Realizimi i dy veprave publike tashmë është në fazën e ritenderimit. Nisma e Bashkisë së Tiranës për të mbjellë deri në 21 mars 100 fëmijë pemë është thrirë edhe në burgje. Kryetari i Bashkisë Erjon Velia ishte në institucionin e vuajtjes së dënimit në Lidem, ku mbollun drur dekorativ. Sulm terrorist në Podgoric, një ish ushtarak serb godet me bombë ambasadën amerikane dhe hedh veten e erë, fatmirësisht nuk ka viktima, ende mister motivi. Sergej Lavrov sulmon Bashkimin Evropian, po lejon Tiranën të zbatoj platformën e Shqipërisë së Madhe, Rama iniciatori i ligjit të gjuhës shqipe në Maqedoni. Kuvendi dështon të miratoj demarkacioni, seanca shtyhet për nesër, lista serbe njofton votën kundër, vetëvendosja kallëzon penalisht Taçin për tradhti. Komisioni Evropian do të rekomandojë në verë hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë, krerët e BE-s vinë të dielën në Tiranë. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë, klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.